për një debat madh këtu, dhe këtë duhet ta bësh çdo fakultet që në shtëpinë e vet i zgjidhi problemet e veta. Kauza që është e përbashkët do të vazhdojë dhe do mbetet e tillë. Ne do luftojmë për të, por njëkohësisht duhet të kemi parasysh paralelisht me to edhe zgjidhjen e problemeve në shtëpitë tona. Bravo. Jepja pak vajzës, jo, jepja pak vajzës mbrapa, sa ta marrë